Këshilli ekonomik kombëtar rinisi punën me mbledhjen e parë të zgjeruar për këtë vit në drejtimin e kryeministrit Edi Rama, njëkohësisht kryetari i tij, duke çelur një kapitull të ri për riaktivizimin e një dialogu sa më të hapur dhe konstruktiv mes qeverisë dhe biznesit. Ky këshill do të shërbejë si një platformë për dialogun e shtuar, duke krijuar edhe disa komitete sektoriale të veçanta, të cilat janë të domosdoshme me qëllim marrjen dhe përthitjen e dijes që komuniteti biznesi zotëron për sektorët specifik. Ministra e Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit Delina Ibrahimaj komunikoi edhe risin në ngritjes së shtëpisë së biznesit. Faza ku ekonomia shqiptare ndodhet, faza e zhvillimit, cikli rritës i zhvillimit ku ne ndodhemi, është pandashmërisht i lidhur me aktivitetin dhe zhvillimin e çdo biznesi në ekonominë e vendit, në çdo biznesi në Shqipëri. Dhe kjo është arsyeja pse ne vendosëm të riaktivizojmë Këshillin Ekonomik Kombëtar, duke e përdorur këtë si një platformë të ndërveprimit me qëllim ndikimit të biznesit në reformat e rëndësishme që qeveria shqiptare po ndërmerr. Ky besoj është vetëm fillimi i revizimit të një strategjie të komunikimit dhe të ndërveprimit dhe harmonizimit të iniciativave ligjore dhe nënligjore që qeveria do të marrë në vijim me qëllim marrjen së shtash të dijes që gjendet në të gjithë bizneset që ju drejtoni apo dhe në të gjithë shoqatat që ju drejtoni. Në fjalën e tij, kryeministri Edi Rama e cilësoi 2023-shin si vitin më të mirë, pasi të ardhurat nga turizmi kaluan shifrën e 3 miliardë eurove. Gjithashtu e cilësoi si vitin me shifrën më të lartë të investimeve të huaja direkte dhe po ashtu një vit që hapi ekonominë shqiptare në rajon. Të ardhurat nga turizmi të kalojnë shifrën e 3 miliardë eurove, duke bërë që numri i turistëve të jetë më shumë se trefishi i popullsisë rezidente në Shqipëri, dhe nga ana tjetër duke bërë që e gjithë kjo situatë pozitive e ekonomisë të reflektohet edhe në një rënjet mëtejshme të papunësis në 10.5%. Përveç drejtuesve dhe antarve të këshillit, në mbledhje morën pjesë edhe personalitete kombëtare dhe ndërkombëtare, disa për të cilëve të pranishëm online, përfaqësues organizatave të biznesit dhe të ftuar të tjerë të fushës.